Akoma nime një fuqi të instaluar 600 MW, Fierza 500 MW, Vaujdejës 250 MW, Fangu 74.6 MW, Banjë 73 MW, Ashta 28.2 MW, Gjorica 31.5 MW, Peshqeshi 27.94 MW, Ulca 25.2 MW dhe Shkopeti 24 MW. Shqipëria gjatë 5 viteve të fundit ka mbuluar 83% të konsumit të saj nga kapacitetet vendase prodhuese. Nga kjo shifër konsumi, rreth 60% e energjisë është realizuar nga kaskada e Drinit. Skavica është një nga projektet më strategjike të Shqipërisë dhe ofron avantazhe të mëdha zhvillimi në sektorin e energjisë. Në këtë kontratë janë parashikuar të zhvillohen një sër studimesh, të cilat ishin planifikuar që në vitin 2018, kohë kur Kesh përfitoi nga një grant prej 1.5 milion euro me objekt studimin e fizibilitetit dhe vlerësimin e ndikimit në mjedis për projektin. Humbje totale të energjisë elektrike janë luhatur në 1.6 deri në 1.9 teravat për orë në vit, afërsisht 1.4 herë më shumë se sa deficiti mesatar vjetor, i cili është 1.2 teravat për orë. Shqiptarët konsumuan vitin e shkuar 3.1 miliard kilovat. Pjesa tjetër e tregut vendas, përfshirë këtu institucionet publike, si dhe kompanit private, konsumuan 3.54 miliard kilovat. Mirë, do të ndalemi më gjërësisht në studio, më është bashkuar Zoti Ergys Verdo, administrator i Korporatës Elektroenergjitike Shqiptare. Faleminderit që jemi mua në studio. Gjithashtu kam në studio edhe Lorenz Gordani, ekspert e energjie. Faleminderit që jeni në studio me ne sot. Zoti Verdo, do doja ta nisim bashk duke e parë në fillim nga se si shihet situata nga brenda sistemit dhe për ta komentuar më pas edhe me Gordanin. Nisur nga kjo panoramë, në bazë të materialit që sapo ndoqëm për prodhimin e energjisë që kemi në vend. Sfida kryesore e sistemit energjetik shqiptar sot cila është? Korporata Elektroenergjitike Shqiptare është një prodhues dhe kjo duhet ndarë se kush është prodhuesi, se kush është shpërndarësi dhe kush është transmetuesi. Pra, Keshi mbulon një prodhim të vendit për 70% të kapacitetit të energjisë kërkesës të vendit dhe e prodhon atë për favor të OSHE-s, e cila është OSHE Group, bën shpërndarjen e rjetit energjetik në familjar, biznes. Më pas, transmetimi funksionon që është përndar nga Keshi në OSHE dhe nga borderi në pjesën e shqiptare. Pra po bëjmë panoram për mos e erdhë të gjitha fajt Keshi? Jo, nuk është çështje fajt, se kush e ka fajn, se faji është i përbashkët, sistemi është i përbashkët. Nga dhjetori i vitit shkuar, Keshi ka marrë detyrim për shërbim publik, mandat VKM-s 620, në cili do të furnizojë OSHE-n gjithë kërkesën e OSHE-s në bazë të prodhimit të vendit ashtu dhe të importit. Kesh tashmë është i fokusuar në përllogaritjen e një vlere të caktuar të cilën OSHE kërkon, pra FSHE-ja kërkon kërkesën dhe balancon rezervën e tij energjetike duke përdorur atë në maksimumin ekonomik të lejuar. Dhe bën mishelën energjisë prodhuar me atë të importuar. Pjesën e ECE-ve të vogla, OSHE përdor për humbjet dhe një pjesë të furnizimit të klientit fundor. Ky është sistemi ndërsi energjetik në Shqipëri. Dhe sfida cila është sot? Sfida sot është gjenerimi i objekteve të reja gjeneruese si Skavica, si Tec Vlora, si fotovoltaikët, cila do rështonin kapacitetin e gjenerus të Keshit nga 1350 MW në 2000 MW dhe kjo përbën që projekcionin e Keshit për 2030. Gordani, si e shem, në situatën aktuale, po, në qëfar sfida është përballë sistemi ju në energjitik? Pa të diskutim, po, unë do të shikoj pak një gjërë, sepse drejtori pra e solit nga pikpamja e kompanive publike, kështu që në pikpamjen e përgjithshme ajo që sfida me cilën përballet sistemi, por jo vetëm shqiptar, në përgjithësi në gjithë rajonin dhe kudo në Evropë, lidhet pikërisht me rritjen e tarifave ose kostove të energjisë në bursat rajonale.
Që pikërisht në këtë pikpamje, pra, se tu ashtë mundësit makro e përgjishme, ka të bëjmë me liberalizimin, me restrukturimin që po i ndodhë tani kompanive. Ne ndigjuam pikërisht edhe drejtori e soli detyrimi shërbimit publik që është vendosur kompanisë që nga detori lidur me situatën e emergjensës. Së fundmi kemi pasur VKM në 3-4-5-6-29-2022, pikërisht që shikon brënda 3 muajsh dhe rishikimin ore se ristrukturimin e kompanive duke i përgatitur atë që është situata për tregun energjisë. Pra, derim tani neve kemi situat një përqëndrim, rolin e bursës me shumicë është duke e zhvilluar kompania kesh për të optimizuar, sepse për ndryshe pra është e vështirë situat që të mund të funksionoj ose të ketë në një eficiencë, dhe kjo ka qenë situat faza derim tanishme, dhe faza e më teshme që ndjek ka të bëj pikërisht me lançimin e bursës, sepse ne kemi parë që pikërisht vendet e rajonit ose vendet që kanë pasur bursa më të zhvilluara, megjithëse kanë kërkesë më të madhe energjie, kanë çmim më të ulta të energjisë. Kështu që pikërisht Shqipëria, një farmase është kontributor dhe mund të përmirësojë situatën e përgjithshme, duke bërë rajonin pak më likuid dhe duke përfituar nga ana vet edhe të ketë fitime maksimale, duke hyrë në bursë për të shitur, sepse është gjithsesi një oportunitet kur rritet edhe çmimi. Do ta shikojmë edhe nga ana përmirësimit ose nxjerrjes së përfitimeve maksimale. Siç nga ana tjetër duhet pra që të ndryshojmë sepse si thua që gjithçka ka ndryshuar, bota tani ndryshon brenda ditës, kështu që dhe bursave i përgjigjen kësaj optike që çmimet i kanë orare dhe fillojmë përsëri, fillojmë me një qasje krejt tjetër pra. Mirë, sipas shifrave, po patjetër. Duke qenë tek pjesa e analizës ekonomike të historisë të Shqipëria keshi 2030, është rritja kapacitetit gjeneruese, cilën do ta thënin keshin një bateri të madhe rajonale, ku do kishte një fashë caktuar termike, e cila do ngrej kurvën e prodhimit hidrik, dhe më pas do jetë si e ojë eksportus, ashtu dhe për dhënjë shërbimi balancimit në gjithë rajonin. Sot ne japim shërbimi balancimit si OST-s, si kostit, dhe jemi në tratativa dhe me OST-n e malit zi, për t'i dhënë shërbimi balancimit. Kjo është një fitore madhe për keshin, për shkak se kur sistemi është short, të më thëni themi në minus energji, ne duhet të njëktojmë energji. Dhe kur sistemi është plus me energji, të cilit në Malzi vjen nga Italia dhe nga pjesa e Bosnjës, ne marim energji pa lek. Më thënë, ne nuk angazhojmë agregatet tona në punë në atë moment kur energjia është plus në sistemin ose të së Malizi. Po, mirë, sipas shifrave zyrtare, Shqipëria mbulon 83% të konsumit të brendshëm dhe me burimet që ka në dispozicion, 60% nga kaskada e Drinit, 40% nga... 70%, 60-70% vahet nga viti i Drik. Po. Që është, që ose themi për vit that, të erë është 60%, që ose është për vit lagës, shkon 75% dhe më tepër, për shkak të... Të prurjeve, po. Ndërkohë që pjesën tjetër nga hecet private dhe në fakt ka një diferencë, nga hecet, më falni, nga hecet private, ndërkohë që ka një diferencë në çmimin e shitjes. Me këtë situatë prodhimi, për sa kohë mund të ruhet stabiliteti energjetik në Shqipëri? Kaskada në vetvete është një thesar, një çmuar i shtetit shqiptar, i popullit shqiptar, ndërtuar në ato vite, me mundet djerës të prindërve ta. Ajo është një resursë potencial ekonomik që vëndi rralë vënde ka, nuk ka pik vdekje ajo kaskada, ajo ka një rezervë energjetike të pashterushme, sepse në kod saktuara, ndima e reshjeve mund të vi. Pra, rezervë energjetike e që ekziston në basenet tona, është ajo që shfrytëzohet në rastet më emergjente. Pra rastin e Marsit, që ofse ju mbani mënd, dy javët e parat Marsit, çmimi për shkak të nostrimit, shkoje në 550 base load dhe 1000 në peak load. Euro. Dhe në euro për mega. Aty, korporata elektroenergjetike vendosit të argjoj rezervën e saj energjetike dhe një nivel caktuar për të ekonomizuar se çmimet devastante që kishte në ato periud të shkonin dhe në 50-30-50 milion euro umbje korporatës dhe shtetë shqiptarë. Dhe më pas, dy javët e tjera të Marsit rezultuan të lakshta dhe sot jemi më mirë sa në nivellet e parashikuar mbi mesatarën e rezervës energjetike. Për periudhën të cilën po i referoheni, ka pasur goxha akuza nga opozita për keq menaxhim. Pra nuk ka qenë keq menaxhim, thoni ju? Është shumë e vërtet, nuk ka keq menaxhim. Ka qenë menaxhim tekniko-ekonomik. Pra, në qoftë se njëri vjen dhe auditon
keshim për ekspertët cilët thonë dhe veprojnë, atëherë do shohim që sot vjen fjala dhe shef se çfarë pike është rezerva energjetike, duke parë menaxhimin e muajve të thatë dimrit. Gordani. Po, lidur me këtë, si tu ashtë, naturisht, neve duhet imi koshien që burimet hidrike nuk kanë atë, si tu ashtë, kontrolin, ose nuk e kene dorë se kur mund të vinë reshje. Që që vetme gjë, pra, naturisht mund të qëlloj, pra, që në të shumë të në raste, sigurisht, pra, kemë mundësim për t'ju përafruar para shikime, po asnjëherë nuk mund t'jesh 100% i sakt. Që që pa diskutim që ka, si tu ashtë, deri diku një të drejtë, sepse gjithë kush mund të gjithmonë në sensin që mund t'ishte bërë më mirë, por gjithmonë duke thëmë posteriori. Ajo që ne duhet të themi a priori, pra, para prakisht, është që duhet që keshit të bëhet pjesë e bursave rajonale. Kjo do t'i lejonte pikërisht, duke qenë aktor njëherë, do të eliminonte ato që janë ndërmjetësi, do blinte vetë në të gjithë bursat, duhet, pikpamentime, duhet ishte në disa bursat pak të një regjistruar, si që janë edhe kompani shumë të vogla, edhe nuk kërkon në një investim shumë të madhë, dhe nga ana tjetër pikërisht të betet në atë moment, vetëm ne do të kishim mundësim për të gjykuar nëse do të kishim pra një menaxhim optimal apo jo, por nga ana tjetër duhet jemi dhe koshient për faktin që keshi situash i ka krahët e prera ose situash është një farë sendviçi. Nga një anë pra unë e preka, rreshjet janë të paparashikueshme, pra duhet bërë një parashikimi për afërt. Nga ana tjetër ke një detyrim të vazhdueshëm që duhet furnizosh popullatën me çmim të rregulluar, që është çmim nën kosto dhe e cila nuk jep mundësinë keshit që të ketë gjithë atë lirinë diapazonin e gjërë që të programoj në afatgjat të gjitha to që janë kontratat future për të hyrë pasaj dhe këto kontratat ndërditore duke pasu kapacitetet, likuiditetet. Sepse tregu energjisë është thjesht të thuash edhe për qenë pjesë e bursave, po duhet edhe likuiditetet kur je pjesë e bursas. Për ndryshe, sot neve kemi pikërisht këtë menaxhimin, se thua që është një lojë në mbrojtje, po themi catenaccio alla italiana, gjithë para portos, pra gjithë bara është lënë keshit në mënyrë që të mund të maksimizoj sa më shumë gjitha energjinë që prodhohen në Shqipëri dhe të arritë të gjejë situash gjithmonë në kohë, me gjithse me kufizime që ka, gjejë situash zgjidhje optimale. Gjë që nuk është gjithmonë optimale, sepse thash, liria, do më thonë, për ndryshe gjithë vëndet do të kishin ndjekur të njëtën logikë. Që që sa më shpejt ne të dalim nga kjo dhe jemi ndër vëndet e fundit që pëhym në optikën e tregut, ne aq më shumë do shikojnë që do kemi më shumë përfitime se sa humbje, se për ndryshe të gjithë vëndet do të kishin ndjekur të njëtën strategji. Pra, jemi vëndi fundit dhe sigurisht do plotësohet shumë shpejt. Do më thonë, me fjalë varfra, keshi ka detyrim për shërbim publik. Momentin që përmbush të, mund të bëj veprime komerciale. Okej? Po. Kjo është e gjithë panorama gjithë. Qofse keshi nesër nuk do ta ketë detyrim për shërbim publik, por do operoj me çmimet e tregut, do dalim bursë të jetë lojtar, të jetë të maksimizoj fitimet e saj. Janë mirë të jenë maksimale këto fitime për shkak projekteve që vinë në të ardhmen dhe financimeve që mund të ketë nga këto. Dhe pjesa i ngarkohet qeverisë për të bërë OSHE-ja, pjesën e detyrimit shërbim publik, uljen e faturës me investim nga buxheti i shtetit. Pra janë forma të ndryshme menaxhimi. Qeveria ka zgjedhur, gjithë qeverit kanë zgjedhur që keshi të menaxhojë pjesën e detyrimit shërbim publik, duke pasur një çmim të rregulluar sipas raportit të erës. Pra, energjia që shet keshi është kushton më lirë se sa kostoja? Absolutisht po. Po mirë, çfarë kostosh po? Nën kosto. Çfarë kostosh? Në kosto. Në kosto. Për vimësin kjo, çfarë kostosh do të krijojë? Se bën si lloj fjalësh. Po. Atëherë, në qofë se keshi do operoj si shoqëri tregtare dhe të ketë çmimet e tregu dhe në mund të qes në burs me 400 euro, 500 euro, fitimet dhe në kolosale, ndërko që po ja popullit një energji e cila në bazë të politikave të qeverive shqiptare, ka qenë gjithmonë që fatura energjisë nuk preket. Si ke familjari, ashtu ke biznesi vogël, ashtu dhe ke biznesi mesëm, cili ka një farë saktuar, një çmim saktuar. Sa mund të vazhdoj kjo? Dhe qëfar kosë është prodhon duke vazhdoj këshu? Kjo është formule ekonomike. Dësa këto janë ekspert ekonomisë që mund të flasin në këto formulat zidhjeve, si mund tjetë keshë, mund tjetë të operoj lirë, apo tjetë pjesë e pandashme e detyrimit për shërbim publik. Gordani, fakti që shetë në kosto, qëfar kryon për keshën, qëfar pasoj, është për situatën energjitike në përgjithsi në fakt?
Po, pa hyrë në detaje pikërisht për kredit dhe overdraftet të cili keshi duhet i marri dhe të cilat me siguri drejtori i din më mirë situatën, pikërisht fakt është që neve kemi ndjekur pra në tërsinë e saj, neve po mbajmë një treg të pazhvilluar, po e mbajmë nën potencialin e vetë të zhvillimit. Sepse do të thotë ndryshe do të thoshte që konkretisht keshi siguronte të ardhurat, duke qenë një kompani publike, gjithë pjesët në drejtori e tha do të shkonin për gjithë investimet e nevojshme, nga ana tjetër pjesa tjetër do të derdhe ke buxheti i shtetit duke krijuar pra me të vërtet burime financiare shumë të rëndësishme që pastaj të kanalizoheshin tek ato që janë shtresat realisht në nevojë, sepse kostot pra janë të dukshme dhe të padukshme. Në një farë mënyrë unë preka, pra për mos mungesën e mos bën investime mbatin në potencial të tregut, por për shembull neve mbajmë të gjithë konsumatorët, edhe ato që janë konsumatorë që potencialisht e kanë potencialin për të shfaqur në treg, për të shtuar portofolin e tyre dhe me këtë aspekt, pra për të pasur dhe këtë dinamik dhe të kenë përfitime nga kjo gjë, pikërisht jemi duke mbajtur situash duke mos i ndërmarrë këto zhvillime. Pra jemi duke i quajtur të gjithë të pamundur, të paaft, pra jemi duke vazhduar situash në një situatë që nuk është një situatë e cila sjell ndonjë zhvillim. Në finale, pra është e pamundur, është pak a shumë si gjithë bizneset që për bizneset po ti përgjigjet qeveria, ti kërkojnë gjithë bizneset kërkojnë ndihmë, subvencione në këtë moment. Por është e pamundur edhe është e padobishme, sepse nëse ne do të kemi çmim, nëse ne nuk do të kemi furnizues alternativ, nëse nuk do të kemi konkurrencë dhe nëse do të mbajmë dhe konsumatorin të paaft që ai të marrë masa që të bëhet eficient, do të thotë që të vazhdojmë një situatë derisa të rëndimit me borxhe dhe nga ana të varfërimit në vazhdimsi, pra dhe të sheshimit të gjithë shkaje, duke e bërë pastaj një shërbim me siç e kemi njohur vite më përpara me shumë problematika pa investime dhe pa një perspektivë. Ndërsa duhet pikërisht një shfaqje për ose shpërfaqje graduale, duke filluar me ato që janë konsumatorët e mëdhenj që e kanë mundësinë dhe cilët mund të kenë edhe përfitime nga diçka e tillë. Kështu që vetëm kjo situash është rruga që mund t'i lëvizi gjërat dhe pastaj tregu vet do të fillojë, do të ketë më shumë konkurrencë dhe do të ketë pra situash do përthithje kapitale, përthithja kapitaleve do bëj investime, do të bëj që ulet edhe energjia. Pra është një diçka shumë e gjerë, situash efektet e një politike zhvillimore kundrejt asaj të pasër tregtare që kemi, nëse duam ta thjeshtojmë, megjithëse nuk qëndron gjë. Por është siguri kombëtare, furnizim me energji, por në perspektivë të shkurtër natyrisht. Energjia është siguri kombëtare dhe për këtë shkak, për gjithë kjo formulë që keshi dhe gjithë kompanitë publike të operojnë në këtë formë. Pra, është një ngërç që quhet siguri kombëtare. Janë politikat e qeverisë. Sepse politikat ekonomike absolutisht që jam dakord që nxitja e investimeve të reja me një marsh fitimi të lartë, çdo bank do investoj, ndërkohë shteti jep siguri energjetike, jep dhe garanci sovrani për të zhvilluar asetet e veta. Pra jemi në këtë kontekst ekonomik të fjalës. Sot kemi një gjë tjetër, skavicave. Po. Do flisim për skavicën. Do flasim për skavicën vetëm për pak, se dua të ndalem pak akoma në një panoramë të përgjithshme. Kur flasim për humbjet në rrjet, ish drejtues të keshit, her pas here kam folur për humbje dhe unë po sjell një shifër në fakt të vitit 2015, niveli i humbjeve ka qenë 45%, pati një korrigjim më vonë që niveli i humbjeve ka qenë 35%, nga të cilat pjesa më e madhe në shpërndarje, pastaj me nga 5% transmetimi dhe prodhimi. Duhet të investohet në rrjet apo të krijohen burime të reja? Cila është ajo gjëja që është imediate për momentin? Ato shkojnë paralelisht. Pra, investimet në njësi gjeneruse, që janë të shumë lojshme, tashmë është hidro, era, uj, termo, do shkojmë paralelisht me zhvillimin e shpërndarjes rrjetit. Pra, dhe me kapacitetet gjeneruse, transmetuese, cilat kalojnë për te kufive tonë. Sepse një sasi e madhe energjie, kalon kongestion, momenti kur ti nuk e ku e qonë. Pra, planifikimi që 2030 të prodhojë energjin 20 tera në vitë, ti du të kesh kapacitetet transmetuese për të nxjerrë jashtë kufive të vendit, sepse kërkesa tek ne në 2030 do jetë 10 tera. Pra do kemi dy fishin e energjisë. Ky është problemi i madh që gjenerimi dhe shpërndarja dhe transmetimi duhet të shkojnë një vi lineare. Do të thosha. Nuk mund të zgjedhim për momentin ku të investojmë. Nuk mund të gjenerojmë, mos bëjmë rrjetin. Do të shtojmë dhe rrjetin, kapacitetet e reja fotovoltaike që do ndërtohen. Tashmë, do kalojmë nivelin e 1 tera, apo jo? Doktor. Dhe kështu, si do ta përballoj rrjetin? Do të thënë nga një person ekspert i kësaj fushe, është njësoj sikur një
trup njeriu i plickuar nga gjithë mishkonjat në moment saktuar dhe nuk di kur të kruhet. Ky është sistemi që çaj do sistemi të shpërndarjes në momentin kur futen të gjithë parqet fotovoltaike në punë. Dhe prandaj gjithë po përqendrohen në fier, sepse kemi perspektivën e ndërtimit të një linje të re atje. Një tre, por nuk është e thënë dhe Korça. Korça është po prap kam pak ditë dielli, por prap është 1470 kW/1700. Okay. Aty duhet investuar në rrjet, sepse aty ka humbje sa më shumë rritet konsumi, aq më shumë rriten humbjet dhe kjo është një që duhet shkonte në proporcion drejt. Por na ndodh në mënyrë tillë sa që rrjeti shpërndarjes duhet përmirësuar në atë zonë. Ndërkohë që zona e Myzeqes normalisht është mirë me rrjetin, me rrjetin e shpërndarjes. Duhet shkojnë paralel në një linjë. Edhe transmetimi dhe shpërndarja dhe gjenerimi duhet të ecin përpara në të njëjtin drejtim, në të njëjtin kohë. Gordani. Them pesh nga duhet vinë këto investime. Pikërisht në ditët ose në qasjen pikërisht që unë prezantova, nëse ne hapim tregun, nëse marrim dy skenar. Marrim skenarin që do të kemi një rritje të çmimesh, që është skenari më i që tremb më shumë për te situatës që natyrisht çmimet do të jenë të larta në momentin aktual, se kemi një rritje ndërkombëtare, e cila do të përthithi ato që janë investimet, të cilat pikërisht duke rritur kapacitetin e tyre do bëjnë që shumë shpejt ne të kemi një ulje të çmimit të energjisë. Siç nga ana tjetër, nëse në të kundërt ne do të kishim pra me hapjen tregut nëse do krijohej për një herë konkurrencë, ne do të kishim situacion çmim të ulët dhe kjo do të ishte përfitim maksimal dhe nuk do të thoshte me patjetër që të bëheshin investime duke shfrytzuar në mënyrë intensive gjithë tumenjt, duke mos lënë asnjë rroke, duke zënë çdo fush që mund të jetë pjellore, jo pjellore, duke zënë çdo gjë. Dhe pikërisht pra qasja drejt hapjes së tregut është situash çelësi që zgjidhet edhe aspektet që kanë të bëjnë pastaj se ku duhet të përqendrohet edhe investimet publike. Dhe investimet publike duhet të përqendrohen nga ajo që është e mira publike, ke rrjeti publik, duke potencuar rrjetin edhe japi mundësi pasaj që të gjithë investimet të bëhen edhe fizibël. Pra, të mos kemi për shembull një përqendrim siç kemi në momentin aktual, gjithë në zonën e Ojanit, në Fier, në Seman, janë duke ndërtuar gjithë me panele fotovoltaike, unë nuk e di se sa realisht është e mundshme diçka e tillë, dhe nëse dikush po e shikon, se do kujtohemi pak si për Lumend vite më vonë që do kemi mbushur fushat me panele, dhe por nëse ne do të kemi një rrjet të shpërndar, nëse do të kemi për shembull pikërisht linjat e interkoneksionit, ne kemi humbur shansin e madh me interkoneksionin, sepse edhe gjeografikisht pika më e afërt e lidhjes me Italinë është nga Shqipëria. Kështu që ne kemi ndërtimin e linjë nga Malizi, që e ka fituar, domethënë, disa vite më parë. Kemi dy fyshim të kapacitetit tani më nga Greqia, që e kishte ndërtuar shumë vite më parë dhe pikërisht megjithëse etapi u bën ne nuk e ndërtuam një linjë të tillë, pikërisht sepse nuk kishim zhvilluar, si thua, një kuadër të qartë që të bënte të përfitonte interesin që të ndërtohej kjo ndërlidhje, sepse shumë vite më parë, për shembull, duke pasur një perspektivë, shumë investitor italian paraqitën projekte në Shqipëri, të cilët mbetën në letër pikërisht sepse nuk kishte një lidhje dhe kishte një mungesë tregut. Pra, autoritetet publike kanë shumë vite që po investojnë për rrjet vërtetës, por ka edhe vite që nuk është investuar fare ke rrjeti, sepse kanë qenë situata të kapur nga situatat emergjencës, 2-3 vitet e fundit, në fakt janë evituar që kanë qenë investime. Gjithmonë, madje edhe humbjet janë rritur pak relativisht, pra ka disa zona cilës, sepse është edhe me zona situata, në shumë vende po investohet. Kjo në fakt ky është një debat më shumë që bëhet me operatorin e rrjetit, në OSHM dhe OSTN. Megjithatë, pra, nëse ne do të hapim tregun, të shikojmë dhe autoritetet publike duhet të investojnë pikërisht ke rrjeti dhe duke i dhënë mundësinë pasaj dhe atij që është vetë prodhimi, sepse është mundësia më e mirë, më optimale, energjia konsumohet aty ku prodhohet, nuk ka nevojë për rrjet, rrit sigurinë dhe gjithçka tjetër. Mirë, zoti Verdo, para se të kalojmë te Skavica, ka pasur një takim të kryeministrit Rama sot ose më saktë një komunikim dhe po diskutohet në fakt për amnistinë fiskale, por gjithsesi është pyetur nga një përfaqësues i dhomës britanike të tregtisë, jo është pyetur, po i ka kërkuar qeverisë të mos e ndërtojnë Skavicën për faktin se shkatron Dibrën, që e ka quajtur kështjella e shqiptarisë. Cili është debati që bëhet sot për Skavicën ose dhe pretendimet që ngrihen nga qytetarët apo shqetësimi më saktë i qytetarëve? Marrë në kontekstin popullor, jo në kontekstin e administratorit keshit ose inxhinierit të veprave të mëdha. Në aspektin popullor, Skavica do bëj në vitin 60, në vitin 80, kur sistemi kishte planifikuar një kaskad për të qenë të pavarur për energjinë. Kjo ishte e thënia atëherë. Dhe në atë vit
është vënë që Skavica të ishte 485 kuota binivel në detit, që përkthehet në 6 miliard metër kub ujë, që përkthehet që një pjesë e sasisë këti rezerve ujore të kaloj edhe për te kufirit. Saj. Jemi shumë të vedishëm që kjo projekti kaluarës nuk është fizibël për kohën që ne jetojmë. 1963 ka qenë? Ka qenë konceptimi parë i një kaskade. Kur nisi me Vaunë Des, 68-ën, vazhdoj me Fjerzën nga 74 deri në 80-ën, dhe pastaj pasoj me Komani në vitin 85 që u fut Treshja, Vau Des, Koma dhe Fjerza, për t'u lënë në një moment caktuar dhe ndërtimi i hidrocentralit Skavicës. Me një rezervë ujore për 6 miliard metër kub ujë, ne sot po bëjmë studim fizibiliteti dhe është përjashtuar ky variant për shkak se përmbyt shumë troje. Pra nuk është fizibël për shkak se përmbytja dhe impakti në mjedis, impakti social, kalon vlerën e ndërtimit këti umbet sensin. Pra, ne po studiojmë kuota tjera, cilën Sogrea ka insistuar në kuotën 420, Traktebeli ka insistuar në kuotën 385, Mott McDonald investon 422, dhe prap jemi në fazën finale, brenda verës të këtij viti, ne kemi studimin fizibilitetit kur do na japi qasjen e sakt një raport benefit cost, sepse atëherë do vijë financuar. Pra, 485-a nuk bëhet fjalë që të vijë financuar nga institucionet financiare. Se impaktin mjedis dhe impaktin social është devastant, është i pa kufi. Pra, neve këtë projekt e kemi nxjerrë nga një studim i vjetër, nga një studim i viteve 2000, nga një studim i vitit 2020, 2019, ka qenë Traktebelit. Kemi bërë një mërgjë të këtyre bashkim të këtyre studimeve dhe përnëzirim një produkt fizibël nga pjesa e një kompanie më të madhe botërore që quhet Mott McDonald. Në bashkëpunim me Bechtel, me ekspertë e Bechtelit, në bashkëpunim me ekspertë e Webuildit për të nxjerrë produkt sa më të saktë. Pjesa e kuotave është në varësi të fshatrave të cilët përmbyten dhe të atyre njerëzve që duhen zhvendosur. Dhe ne si pas çdo guideline-it të institucionet financiare, do jemi shumë kujdesshëm që jetën e këtyre të cilët ata e kanë sot, mos ta qojmë, po ta ngrejmë në nivel, o në atë nivel, o në nivel mësipë. Pra, zhvendosja popullësisë të bëhet në një mënyrë jo të pavullneshme, por në mënyrë të vullneshme nga pjesa e popullësisë. Tokat e përmbytura, flasim, janë 1800 familje që shkojnë diku në 3800 me persona, në një pronë e cila mban peng një sistem energjetik dhe fatin e madh një popullit madh si që jemi ne për 3 milion banorësh. Pra, diçka duhet bërë, sepse kuksi i vjetër u përmbyt. U bë kuksi i ri. Pra, u zhvendos popullësia për shka? Për një sistem energjetik. Pra, sot jemi të prodhojmë pataten në tokë, apo të prodhojmë energji e cila është siguri kombëtare. Studimet do bëhet dhe ekspertët do flasin. Unë jam një ekspert inxhinierie për digën, për prodhimin, por jo për pjesën e social mjedisore. Shqetësimi i qytetarëve, kush ka qenë pikërisht zhvendosja? Unë kam qenë zonë. E kam prekur zonën në gjithë gjatësinë e vetë, nga Kuksi deri në, nga, po themi, Skavica, që është një nga fshatrat e Kuksit, deri në Dibër. Ata që janë aty nuk kanë probleme. Ata që jetojnë aty nuk kanë probleme. Janë ata që jetojnë jashtë që kanë probleme, që një ditë vitit vinë dhe duan të marrin ajrin e vendit të bindjes. Ky është perceptimi im si Ergys. Gordani, cili është debati që ngrihet aktualisht për Skavicën edhe nga banorët? Unë së pari e shoh si diçka pozitive, sepse normalisht pra është një ndryshim i madh, kështu që është e dobishme që gjithsesi pra të ketë një sensibilitet që të nxisë atë që është debati, diskutimi, në mënyrë që edhe pikërisht e gjitha të sqarohet, edhe natyrisht edhe drejtorin e falenderoj që është këtu prezant, por personalisht për të ndihmuar pra edhe për të dhënë më shumë dritë mbi ato që janë detajet konkrete në këtë drejtim.
Do të thosha po ashtu që në fakt nuk është se ka në një zhvillim si thua ekonomik që nuk sjell prekje të asgjëje. Çdo zhvillim ekonomik dihet që shoqërohet me efekte të cilat në përhir të së vërtetës në vende të tjera madje unë mund t'ju them edhe nga eksperjenca që kam në Itali, në Gjermani, kudo tjetër kemi lëvizje të mëdha popullore po themi ose lokale pikërisht për aspekte akoma më të vogla se sa në rastin konkret. Por natyrisht për sa i përket rastit specifik gjitha madje, unë do të thosha që nuk është një vepër aq nga pikpamja energjetike, prodhimit të energjisë, po është rezervës energjetike që ajo mundson Shqipërisë, e cila pra është një vlerë të pashmuar. Sepse energji mund prodhohet në mënyra të tjera, por ne jemi përpara ndryshimeve klimatike dhe pikërisht besoj resursi më kryesor, më rëndësishëm do të bëhet ai energjetik ujor, e cila pra mundsohet në shpeshherë dhe derdhim, nga ana tjetër nuk e shfrytëzojmë, janë rreth 45 miliardë metra kub që fatmirësisht Zoti na ka dhënë mundsinë të kemi një shtrirje gjeografike të territorit hidrografik 57% për te kufive administrativ, pra që na mundsojnë neve të kemi një potencial të jashtëzakonshëm, cilët pra që duhet bëhemi padron të atyre, duhet të i menaxhojmë ato, për shembull edhe për vjosën nëse duam të diskutojmë, për shembull ka një diskutim të tipit që neve nuk e dakord, nëse nuk marrim ndërtimin e disa vepra digave, por duhet të jemi konscient që duhet investojmë shumë për të ndërtuar gjinatura shumë të larta jashtë çdo logjike ekonomike. Pra, në vetvete nuk do të thotë që një vepër e tillë ka vetëm efekte negative, por ka shumë efekte edhe pozitive, të cilat duhen vlerësuar. Dhe në fakt, në një pikpamje të përgjithshme, ne kemi edhe vende si Zvicra për shembull, që janë ndër më të ndjeshmit për sa i përket aspekteve mjedisore dhe është vendi që edhe së fundi ka ndërtuar një dikë të re, madje hapin edhe male duke krijuar vaska për të depozituar ujin, pikërisht pra sepse janë bateri gjigande, të cilat mundsojnë pastaj çdo zhvillim tjetër. Është resursi më i mirë, më i vlefshëm, më i çmuar në atë që është tregu i energjisë. Kështu që gjitha duhet vjen në balanc dhe në sigurisht se duhet parë tani dhe se në çan niveli do jetë diga, kush do jetë prekja, sepse edhe këtu ka, siç drejtori e tha, ka 2-3 variante të paktën gjithmonë. Mbetet që diçka e tillë ishte projektuar që nga fillimi, që në momentin e dizenjimit fillestar 62-shin ka qenë projektuar që të ndërtohej dhe skavica dhe në fakt edhe hyn dhe në logjikën normale të optimizimit vetë kaskadës, pra dhe në funksion të asaj që është pjesa poshtë që vjen pastaj, dhe e cila pikërisht në pikpamjen time për shembull nëse do ndiqet me jo në pikpamjen time por në atë që është thënë pra, nëse do ndiqet me variantin që kushton 500 milionë euro, parashikohet që ndoshta 150 milionë euro do të shkojnë pikërisht për të mbështetur për gjitha aspektet mjedisore, sociale, pra është një investim kolosal që natyrisht po ndërtohet me kompani të cilët kanë ekspertizë më të mirë në këtë drejtim dhe unë besoj ndër të tjera ka dhe një aspekt shumë të rëndësishëm sepse edhe këtë duhet ta themi me patjetër, është ndoshta vepra kryesore se ne ndërtuam tapin, kemi ndërtuar shumë objekte të tjera, por si thua, po i ndërtojmë me kapital të huaj. Në këtë rast, duhet përgëzohet edhe qeveria shqiptare dhe korporata natyrisht, edhe sepse po kanë marrë përsipër pikërisht që ta financojnë me kapital, domethënë me kapitalin e tyre me kredi, por duke qenë ato aksionerët e ndërtimit të kësaj, pra është një pasuri kombëtare për ta përmbledhur pak. Sepse aspektet në të vërtetë janë të pafundme dhe unë mendoj që pa diskutim fillim do ketë ca, për shembull disa aspekte, për shembull duhet ndërtuar shumë ura që ti jemi koshient, nëse në një farë mënyrë diskutohet që do ndahet dibra etj etj. Por pra, nëse dhe besoj që në këtë drejtim do shkohet dhe dibra do kthehet në një farë zvicre dhe ne do ta shikojmë pra më tej dhe do të shikojmë që do ketë më shumë përfitime sesa ato që janë efektet që disa sigurisht do të ndjejnë ata që janë direkt të prekur. Me që e përmendë projektin e 1962-shit, pse s'është marrë në konsiderat kjo projekt? Së pari neve deri në 97-ën eksportuam energji, pra ne s'kishim nevojë, sepse deri në 88-ën ne vazhdonim, kishim një rritje të kërkesës, po dihet që pastaj ra dhe prodhimi industrial, ra dhe kërkesa, ne i vazhdonim të ishim eksportues, madje siguronim të ardhurë pikërisht nga energjia në ato vite të vështira. Më pas, pastaj nuk kishte kapitale, ka pasur edhe opsione për të gjetur kompani, madje e shpallur dhe një kompani fituese, dhe madje me një opsion i cili ndoshta do ta priste, si thua, këtë mundësi për të ndërtuar një projekt të madh. Pra duke zgjedhur një opsion ndërtimin e një projekti të vogël, do bëndet pamundur, si thua, dhe nxiste me të vërtetë jashtë funksionit atë që është realisht support, aporti ose kontributi që mund të japi kjo vepër. Kështu që në momentin aktual kemi edhe shumë aspekte të tjera, kemi krimin e një tregu rajonal të energjisë, kemi linjën e interkoneksioneve që janë përforcuar, kemi rrugët pse jo të cilat e mundsojnë akoma më shumë, pra ka një seri aspektesh dhe mbi gjitha siguria energjetike. Dim që bota sot mallin më të kërkuar dhe më të shtrenjtë ka energjinë elektrike, kështu që gjitha së bashku e bën një projekt më së fizibël, pra ai është një projekt strategjik në fakt dhe jo më kot ne kemi përfshirjen direkte një kompani
kompanie të, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, si është kompania lider dhe në, në atë vend. Kështu që pikërisht për atë madje vjen nëse duam edhe ta gjejmë edhe gjenezën edhe të kësaj zgjidhje, e kemi që nga marrëveshja e Washingtonit të pacifikimit midis Kosovës dhe Serbisë, edhe kthimit të interesit që të bashkuara drejt ndërtimit të disa projekteve të mëdhaje, që të jepte edhe një fumarje ekonomike, pikërisht një kuadri të ri që po ndërtohet miqësor tani më në rajon të bashkëpunimit edhe të hapjes midis vendeve të rajonit. Ok, ndërkohë, për të ngelur sërisht këtu, Kryeministri Rama në fakt kur flet për Skavicën, flet për sovranitet energjetik. Pak a shumë të njëjtën gjë ka thënë edhe zoti Berisha kur ka qenë në pushtet, ka folur për superfuqi energjetike, ka folur edhe për energji bërthamore dhe gjatë kohës që ka qenë në qeveri ka krijuar edhe tre burime të reja energjetike. Kemi hecin e Hashtës, atë të Dëvollit, ka qenë Teci i Vlorës, por gjithsesi për te këtyre burimeve të reja ne sovranitetin energjetik nuk është e arritëm. Teknikisht, çfarë do të thotë një herë sovranitet energjetik dhe për ta komentuar më pas jari? Ku keshi në 2030 të ketë një njësi gjeneruse më shumë si që është Skavica, ku keshi të ketë njësi gjeneruse më shumë që është 300 mega, 350 mega të Teci i Vlorës, ku keshi të ketë një park fotovoltaik që e i Karavastas ku tjetë të kofi saj, dhe një park fotovoltaik i cili do jetë lundrushëm si për, pra flasim për fakte konkrete, jo për fakte cilat janë Teci i Hashtës, Devolli, të gjithë e cihashtës dhe volë i qonë jashtetit to. Qangile tu është ajo që është siguri i kumtarë. Pra jo vetëm e projekte në Skavicës? Jo vetëm e projekte në Skavicës, që do shtojnë 200 mega tjera prodhimi, po do ngrejë kapacitetin prodhus të gjithë kaskatës me 15%. Pra ti do prodhosh, unë sot nuk prodhoj do të ajtë shumë energji, për shkak se depozita që kam në fjerës, nuk më lejon do të ulem në një po të caktuar për prodhimin e energjisë. Po të kem pjesën e Skavicës, atëre të volumu i cili vjen në periudhën e lagës të vitit, në 6 mujorin e parë, unë ta shfrytëzoj në pjesën e 6 mujorit dytë që është qeshorë korik gushti. Pra, janë shumë benefitet më dhaja që i shtohen absolutisht që do kisha nevoj për një rezervë energjetike shumë merë më të lartë se 1.6 miliard metrë kubuj të karakterit 6 miliard, po nuk është fizibël për shkak të shpronësimeve të mëdhaja. Pra, do t'jemi shumë të kujdesshëm kur ne bëjmë një analizë ekonomiko-inxhinierike. I ka gjasa qeveria me këto projekte, Shqipëria më sakt, me këto projekte të qeverisë për të arritur në sovranitetin energjetik? Po. Në çfarë periudhe? Ne bindemi me plot. Thash, projekti i keshit është 2030. Aty ku keshit do eci me këmbë të veta dhe do jetë lider në rajon, si një bateri i cili do shesi si shërbime ndihmëse në sistemin e balancimit, ashtu dhe në energjit pastër, dhe atëherë do jetë lider në treg, këto jetë edhe në bursë, përshkruar se bursa do jetë në Shqipëri, nuk do kemi nevojë prapë dalim jashtë kufijve tanë, por do ta trajtojmë nëpërmjet pjesës bursës. Duke qenë se kapacitetet e rrjete, duke i shfrytzuar, pra ata që do blejnë në Shqipëri, do shfrytëzojnë edhe rrjetin shqiptar, pra ne mund të ndërtojmë rrjetet e reja, sepse do ketë kërkesë për të blerë energjinë që deri sot kemi arritur të flasim që neve kemi 1350 mega, po kemi 1350 mega 185. Dhe asnjë gjë nuk është bërë për të ecur përpara me gjenerime shtetërore. Të keshit, është gjithmonë private, Njec, tu, Devolli, Hashta, cilët kanë përfitimet e tyre. Hashta jep 3 milion 3.000 euro në muaj keshit si qera për ujin që përdor. Ky është investimi i Berishës? Pra, tjetër koncept është pjesa e shtimit të njësive të reja gjeneruse, nga keshi sot, tjetër gjë e që ndikur. Pra, kur Kryeministri flet për sovranitet energjetik, nuk i referohet vetëm Skavicës, për i referohet gjithë projekteve që janë në plan. Gjithë projekteve që janë të keshit, absolutisht dhe projekteve tjera fotovoltaik, eoliko dhe ecet e vogla cila duhet bërë një sistem të vetëm ku te kofi tjetë keshi. Pra, gjithë të mishelit e energjisë të vinke keshit përpunohen dhe fillojnë fashat e energjisë asaj 04, asaj 06, asaj 10, 20, 35 dhe tension të lartë 220. I ka qeveria kapacitetet për të qenë në Shqipëria, i ka kapacitetet për të arritur në sovranitetin energjetik, në pavarësinë energjetike?
Po, në një farë mënyre, si që thash, ne gjendemi të favorizuar për hirtë të faktit që kemi burimet të rëndësishme ujore, foto, solare, nga pikpamja e rezatimit djelor, pra edhe olike të mira, tani më do futet edhe pika e daljes nga tapit, do mundësoj që në kohën, pra që shifet e për, nevojshme të përdoret edhe gazi natyror nga tapit, si që mundësia tjetër vjen me plotësimin e terminalit të ndrues, për te edhe te si të ndruhe si do jetë për siguri energjetike. Pra, në pikpamjen time, me gjithse, qeveria shqiptare ka vënë se synim 2030, në fakt mund të arrim shumë më shpejt, 2025 mund të jetë situash një moment që me realisht pra të kemi situash një pjesë të madhe tani më, por mbetet fakti që energjia nuk duhet konsideruar gjithmonë vetëm që ti të kesh 100%, sepse po të mendojmë, kompanitë tregtare nuk kanë fare energji. Pra, duhet fillojmë të ndryshojmë pa konceptin. Pra, koncepti i pavarësisë energjetike është pak më dinamik. Pra, do të thotë që ti të jesh i aftë të futesh në bursë, të blesh momentin e natës, për shembull, në momente që mos flasim vetëm për historitë, domethënë të vjetra, por nëse shikojmë bursat në ditët e sotme, nga ora 2 deri në orën 6, çmimet kanë rënë shumë, sepse pikërisht është shuar shumë energjia fotovoltaike, me sa duket, mendoj dhe ka bërë që të bjerë shumë çmim energjisë. Pra, çmimet e energjisë tregtohen në çdo orë, madje un kam pasur edhe debat në nivel të lart, si thua, dhe jam gjendur që më kanë me diskutimin që nuk ka bursa orare, kur unë mund t'ju them që pikërisht është bërë, është njoftuar së fundmi që dy bursat e Bulgarisë, IBEX-i, parashikon që të filloj me bursën çdo 15 minuta. Pra, këtu është problemi. Me, janë profile caktuar po, si dilet në burs. Me profile, po është edhe me orare, pra nuk është vetëm me profile të... Po, profile caktuar, orare, po, nga 8 në 10, nga 8 në 9. Pra, këtë duhet të thosha, që pikërisht ne duhet futemi në optikën e re dhe të shikojmë gjithmonë, se kush është edhe më e vlepshe, nuk duhet hecim asnjëherë me teorinë që të vetë suficiencës, ose të përmbushur të gjithë shkaje, por duhet shikojmë se si mund të përmbushet në mënyrë smart diçka e tillë, pa arritur momentin që pa diskutim, duke qenë se ne kemi edhe konsum të ulët energjisë dhe ne duhet përgatitemi për këtë, sepse ka dhe ndryshime klimatike, do të kemi ndoshta dhe rënje të atyre që janë rreshjeve, edhe ekskavica mundson diçka të tillë, sepse ndoshta rreshjet dhe nuk do ndryshojnë në totalin e tyre, thjesht do kenë një regjim të çrregullt. Pra ekskavica ndihmon edhe në këtë drejtim, sepse është një depozit e madhe që mund të mbushet në çdo kohë. Dhe gjithsesi kërkesa jonë është e ulët, pra në këtë pikë pamje dhe do rritet gradualisht. Pra në këtë pikpamje neve e kemi mundësi të situohemi sepse në fakt edhe po shikojmë edhe atë portofolin e eksporteve shqiptare, dallohen për eksportet në burimet natyrore, lëndë djegëse dhe energjetike. Kështu që është diçka për cilën jemi të njohur, por para se ne atë të arrim të bëjmë makineri, të bëjmë automjete, është gjë më e thjeshtë është shfrytëzojmë atë që e kemi si thuaç të dhënë nga Zoti në mënyrë më optimale. Mirë, Zoti Verdo, mund të arrim në sobranitet energjetik vetëm me krijim burimesh në momentin që kemi probleme me menaxhimin? Menaxhimin? Ne s'kemi probleme me menaxhimin. Do të thosha që burimet alternative duhet të jenë të diversifikuara. Ky është thelbi i një energjie të mirë. Pra, në momentin kur ne vendosim tesën e Vlorës, kemi arritur të kemi një fasho 300 mega, 350 mega fasho orare. Dhe ne relaksojmë kapacitetet tona gjeneruese me hidro në orët e natës, ku nuk do ketë më kërkesë, dhe në automatikisht ti ke krijuar një rezervë energjetike. Me shfaqjen e paneleve fotovoltaike, kur konsumi do kemi një fash orare e cila do balancohet nga sistemi hidrik, atëherë ne do ruajmë prap asetet tona gjeneruese me hidro dhe prap ne do ruajmë energjin, pra duhet vërë një mishel midis energjisë hidrike, fotovoltaike dhe asaj termike për të arritur një pjesë optimizim total të energjisë në vend. Jo vetëm në vend, po dhe në rajon. Pra probleme me menaxhimin nuk ka? Nuk ka. Mirë, ka se e përmendit e Zoti Gordani në Zvicrën. Ka një studim të vitit 2021 për Zvicrën që gjithashtu e synon sovranitetin energjetik. Dhe aty në këtë studim në fakt vjet në dukje se është thjesht e pamundur që një shtet që është i përfshirë në sistem ndërkufitar të energjisë të arrijë atë që quhet dhe ju duhet ta njihni më mirë si term trinitet i energjisë. Pra dhe për Zvicrën është e pamundur që të arrijë sovranitetin. Domethënë nëse kjo ndodh, ndodh për Shtetet e Bashkuara thuhet në studim. Por Shqipëria mund të arrijë deri në 2030, më thonë. Siç tha dhe doktori në fjalën e tij, 2030 është që do ketë një panoram të përgjithshme, por sopat e puzzle-it do shifën që me ardhin e Karavastas në 2023, me ardhin e Spitalës në 2024, me ardhin e
e pjesës tecit Vlorës në 2025. Pra, vit pas vitit i do kesh një si treja gjeneruse që do jenë funksion të kaskades. Pra të balancojmë. Dhe vjen Kaskavica që vitin 2028 do filloj mbushin e saj që në 2029 të filloj operimin. E saj, pra, gjithë kjo panorama e qartë, më thënë, do përfundoj në 2030 si pas parashikimeve të ekspertve. Për të folur për Zvicrën. Zvicra, më kam qenë Zvicrë, shumë kohë, edhe për shkak se kam qenë drejtori i Hidrocentralit Fierzës nga 2013 deri në 2018 në Fierzë. Shumë kompani zviceriane, cilat nxitura nga fondet e qeverisë zviceriane, të quajtura SECO, kanë ardhur dhe kanë bërë rehabilitime të pjesshme dhe të vazhdueshme në Hidrocentralin e Fierzës. Kemi pasur vizita si nga ekspert, kemi shkuar dhe ne për parë, domethënë se si është sistemi elektroenergjetik në. Ata i çojnë fort dhe e lançojnë që për optimizimin e një purimi hidro, që ata e kanë me shumicë, duhet pump storage. Pra energjia e cila prodhohet, merret me një pump, nxjitet në basen dhe prapë përdor reverse këtë energji. Por këtë pompën, ata e vendosin në oraret kur energjia është më e lirë. Kur është më e lirë? Në oraret e natës. Pra nuk ka nevojë të kemi një kaskadë madhe sa që kemi ne diku në 4 miliard metër kub ujë. Ata me shumë pak milion metër kub ujë arrin të prodhojnë sasia të forta energjie. Dhe për shkak të halpeve të tyre që kanë ashet të forta, do të thonë në një hidrocentral kishte 1.4 km hash për prodhimin e energjisë. Dhe kishte 4 turbina Pelton, cilat ishin në seri dhe ujin ja çonin njëra tjetrës. Pra ishte një mbrekulli. Them që Zvicra është e bazuar edhe për shkak sepse në dimër Zvicra është ngrirë. Është shumë korrekt, dhe ata e mbyllin prodhimin në Alpe nga pjesa dhe pastaj nuk kanë probleme të mëdha, po themi që duhet blenë atko. Dhe kjo është që siguria tyre nuk është... Se s'kanë, nuk arrinë në sovranitet. Gërdani? Po, do më thamë pikërish këtë triniteti ka të bëj me qëndrueshmërin, me sigurinë energjetike dhe me çmim të vlefshëm. Dhe në fakt, ky studim pra mbështet ata që unë përmundoja të shpjegoja, lidhur me faktin që vendet nuk duhen të konsiderohen si ishuj të shkëputur, por duhet të shikojmë pra të gjitha dimensionet, madje jo gjithmonë çdo gjë duhet të prodhohet, por duhet shikohet se si mund të përfitohet për shembull nga bashkëpunimi me vendet e rajonit që mund të kenë një prodhim. Për shembull në rastin konkret, prodhimi me gjithë Evropa po hap prodhimin me çmyr, që është së fundmi kemi Italinë, kemi Greqinë, pra vendet më të fundit që të cilat po shkojnë në këtë drejtim. Në rastin konkret ne kemi Kosovën, e cila ka një rezervë të jashtëzakonshme 10 miliard metra kub minimalist, sepse mund të jenë edhe më shumë, dhe të cilat nuk janë shfrytzuar ose është momenti i fundit që ato mund të vijnë në shfrytzim, sepse dihet më herët Evropa ka qenë shumë severe dhe kishte vendosur kufizime. Kështu që pikërisht pra duhet shikohet dhe në rastin konkret KEKU, Korporata Energjetike e Kosovës po shikon të bashkëpunojë për termocentralin e të jetë pjesë të këtë termocentrali i Vlorë. Për atë jetë aksioner në mbledhjen e fundit të qeverisë. Po ashtu edhe Skavica është menduar që ndoshta të ndërtohet me korporatën me 10 pjesë ndoshta. Madje unë do të thosha edhe më gjerë, ndoshta do ishte më mirë, por kjo mbetet se shumë aspekt politik që të përfshi edhe Maqedonia, shikoj edhe mundësia për të bërë ndërtimin në nivelin më të lartë të mundshëm që lejon pra edhe fizibiliteti, pikërisht sepse afekton edhe Maqedoninë. Pra, Shtetet e Bashkuara është një rast i veçantë, të cilët pastaj realisht duhet të mendojnë, ndërsa në Evropën kemi tek 50% tek të pavarësia energjetike, 50% duhet të importoj, kështu që Shqipëria nuk është shumë keq në këtë raport, por mbetet pra që secili vend ka ato specifikat e veta. Dhe Shqipëria lëndët resurset natyrore i ka primare si një vend në zhvillim, duhet synoj së pari të zhvilloj këto resurse sepse Evropa i ka zhvilluar, nuk ka më lumenj secilat mund të mbështesi ose. Dhe shikon pra këto teknologjitë reja që kanë të bëjnë me bateri, që kanë të bëjnë me pump storage, me aspekte të reja. Ne kemi akoma një potencial të zakonshëm për të lëvizur si thua në një nivel kosto shumë të ulët që të na sigurojnë të ardhurat dhe duhet të shikojmë pra se si ti miksojmë më mirë të dyja këto, duke bashkëpunuar edhe me vendet e rajonit. Mirë, dhe një pyetje të fundit, teci i Vlorës si do të integrohet në sistemin energjetik? Po qeveria shqiptare ka bërë një marrëveshje bashkëpunimi me Exxon Gaz dhe Accelerate Mobile për ndërtimin e një impianti i cili do injektoj me FSRU, është një anije madhe cila
injekton gaz dhe gazifikon atë nga LNG në gaz të natyror, reverse, po themi, në tab. Pra, ndodhë nga diku në 20 km nga në fjerin në blok dhe të bashkohet me tabin. Ky injektim erdi si rezultat e një pritshmërie tonë, në më thëmë, për të nërtuar testën e Vlorës dhe për të bërë me gaz natyror për të ulur impaktin në mjedis. Dhe u zhvillua si projekt, duke qënë se siguria e gazit në rajon, duke ikur nga dhuna verbale dhe ekonomike që shteti rus sot po bën me Nord Streamin, në biles në datën 20 në kemi një vendim tyrin nëse do fillojnë operimin, apo do fillojnë operimin, dhe në bas kësajt, ne do kemi çmime të çuditshme energjie. Bazë datës njëse. Dhe fakt që tani kemi parë bashkimin e dollarit me euro, pra kanë shkuar një efekti që ka pasur pikërisht në Evropë, diçka që vjen në Shqipëri. Me injektimin e gazit, një pjesë e tij, do diku në 10% e këtij injektimi të gazit do përdoret për interesat e tecit të Vlorës, i cili nisi si një projekt për rivënien në punë të asaj që qeveria Berisha bëri dhe sot 12 vjet ai nuk funksionon për shkak të defekteve vazhdueshme që bën. Pjesa konservimit ka qenë perfekte nga ekspertët e huaj për rikthimin e asaj injektorëve nga dizel në gaz dhe po bëhet studimi fizibilitetit për pjesën shtesë upgrade-it të centralit brenda territorit të centralit. 100 megat e parë plus 250 megat tjera, cilat do injektohen sistem, do na krijojë një fash bez lodë, do më të një fash të pandar, do na ngrenë kurvën e prodhimit dhe ne do kemi potencialet për eksport në pikun e energjisë ku është dhe më i lartë. Çmimi më i lartë. Mirë, se kemi arritur, kemi kaluar në fakt çdo limit kohor. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua sot, që është deputata e fundit për MCN Ekonomi për këtë sezon dhe me MCN Ekonomi ne do të rikthehemi sërish në shtator.